nderuar teleshikues, dhe mirë se keni ardhur në emisionin tonë Kendi Ekspertit. Do qëndrojmë së bashku për rreth 60 minuta, ku sot do të jemi në rubrikën Administratori. Të gjithë ju, të cilët jeni duke na ndjekur në këto momente, drejt për së drejti në report televizion dhe keni një paqartësi për sa i përket administratorëve të pallateve, tashmë e keni mundësinë ta telefononi në numrin tonë të telefonit 044 400 100 për të gjitha paqartësitë që ju keni. Do të kemë të ftuar në studio një specialist nga Bashkia e Tiranës, një djalë i task force-s në bashkëpronësi. Përshëndetem menjëherë me Renato Pashollari, përshëndetje dhe mirë se ke ardhur. Atëherë, do nisim emisionin së bashku, do doja shumë të bënim një rezume. Ne kemi folur në emision për sa i përket si zgjidhet një administrator, kryesia, fondi 50 me 50%. Megjithatë, do doja një përmbledhje nga ana juaj për punën që keni bërë në terren, si ka ecur ky proces, cilat kanë qenë pritshmëritë tuaja, a i keni arritur pritshmëritë dhe problemet tek administratorët. Domethënë bëra shumë pyetje, po i përmbledhim me së bashku. Që ka nisur projektin në janar, domethënë 2017-s, dhe deri tani lajmi mirë që do jemi drejt fundit të regjistrimit të kryesive të pallateve në 14 njësitë administrative që ka Tirana. Momentalisht jemi drejt fundit të 3 njësitë që janë ka ngelur, është Farka, Dajti dhe Kashari, të cilat edhe ato janë drejt fundit për zgjedhjen e kryesive. Procesi ka shkuar, domethënë ka kaluar pritshmëritë objektive të vëna. Domethënë aktualisht kemi 3300 kryesi të regjistruar, kemi 560 administrator të licencuar, ndërto 20 janë shoqëri administrimi. Madje ju bëj dhe i nxis dhe kryesitë të pallateve që akoma nuk kanë bërë të mundur zgjedhjen e një administratori, ta bëjnë sa më shpejt të mundur që të ketë një mbarvajtje sa më të mirë, domethënë punëve që kanë në pallatet e tyre për ta zgjidhur domethënë çdo gjë me sukses. Ju cilën pjesë të Tiranës e keni nën administrim, në koordinim? Unë për momentin tash domethënë jam te liçeni That. Te liçeni That. Ka ecur mirë puna atje? Administratorët janë zgjedhur, kryesitë? Domethënë procesi ka shkuar shumë mirë sepse është domethënë një nisëm që është përqafuar nga të gjithë banorët, është diçka që është në të mirën e tyre normalisht. Mirë, ne do të mirëpresim telefonatat në numrin tonë të telefonit 044 400 100 për të gjithë ju të nderuar teleshikues, të cilët keni një pyetje për t'i drejtuar specialistit të ftuar nga Bashkia e Tiranës, zotit Renato Pashollari. Përshëndetje menjëherë me telefonatën e parë për ditën e sotshme. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. E kemi telefonatën në studio? Po. Përshëndetje, ju nga cila njësi e Tiranës na telefononi? Ju lutem më ngrijeni pak zërin në mënyrë të tillë të dëgjoheni qartë në studio. Zonjë, edhe një herë provojmë të komunikojmë së bashku. Përshëndetje. Përshëndetje. Pyetja juaj, cila është? Tek pallati jo. Po? U vu një administrator. Nuk një muaj të funksionoj. Funksionoj. Në fillim ai tentori se do bëjë pastrimin e depozitave. Po? Kjo gjë nuk u bë, do rrugëllok dyert e karazhit, ata jo nuk u bë. Po? Vuri një pastruese për një javë të ujtë, trokiste fermë të ergjëte. Po? U mbyll muaj, disa pasër të kanë tekët, por shumica pagoja për të tekëshë i të paguar, dhe administratorë të paguar pastruese të u larguar që të bërë të. E kuptuam. Ju e keni bërë ndonjë mbledhje me kryesinë e pallatit? Po, u përshëndetja me kryesinë me një përfaqësuese edhe me këtë administratorin që taktuan ata. Dhe çfarë vendimesh keni marrë ose çfarë është diskutuar? Kjo si duket që një fantazën që bëri me administratori duhet i kishte prapë përfaqësuesit të pallatit, nuk i mblokën. Ke ndonjë pyetje, Renato, për telefonuesën, për sa i përket këtij problemi me administratorin e pallatit të saj? Ta pyesim nëse është i certifikuar administratori. Po, është certifikuar dhe nëse kanë bërë një kontratë me të apo nëse kanë një kontratë. Zonjë, administratori i pallatit tuaj është i certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Po. Është i certifikuar. Ndërkohë ky administrator është larguar, nuk është që merret me punët e pallatit? Nuk njoftoj banorët e pallatit.
Ju lutem, mund na thoni adresën e pallatit ose zonën ku ju banoni? Zona Gaz liçeni përballë. Tek liçeni thatë? Përballë fat. Pallat konstruksion. Poshtë një supermarket. Mirë, ne të falenderojmë shumë për telefonatën. Kjo është realisht shumë shqetësuese. Një administrator i cili është certifikuar Renato i Bashkisë së Tiranës, ndoshta ka heshur dorë. Nuk e di nëse kishin kanë kontrata apo jo me administratorin, domethënë pallati ku ishte zonja. Çfarë veprime shmerren në të tilla raste? Në momentin që administratori nuk i plotson kushtet që ka rënë dakord me asamblenë e banorëve dhe me kryesinë e pallatit ku është, atëherë i lindet drejta për të ndërprerë marrëdhënie kontraktuale dhe pastaj do verifikohet në ne domethënë puna që ka bërë administratori se ndaj timut merren edhe masa. Për punën që se ka kryer ashtu. Megjithatë ne do të ka një kontratë apo jo për këtë arsye. Megjithatë ne do të ruajmë kontaktin e zonjës, do të jemi në kontakt me zonjën, pse jo, për ta ndjekur këtë situatë e cila është shqetësuese përderisa zgjidhet një administrator, certifikohet nga Bashkia e Tiranës dhe më pas e le pallatin në duar të fatit. Taksforca e bashkëpunësisë ka treguar që gjithmonë është e gatshme për të ndim për çfarë do lloj problematike që ka të bëjë. Do ta shikojmë nga afër këtë problematikë. Për çfarë do lloj gjëje domosdoshmë. Mirë, do hidhemi tek një tjetër telefonat në këtë moment, tek një tjetër pyetje, për sa i përket administratorëve të pallateve në Tiranë. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Unë jam kryetare të asamblejës e zona të pallatit. Jeni kryetar e asambleje. Lutem, zotëri, ngrejmë pak zërin pasi ju dëgjojmë me vështirësi në studio. Nuk e di të dëgjojnë ne? Tani pak më mirë, po? Atëherë, problemi qëndron që nuk na vjen asnjë firma të administrimit për të filluar procesin e kontratës për administrimin e shtatit. Si zgjidhet kjo? Kemi 6 muaj që të tentojmë në shumë kompani dhe të rinjën sepse pjesa më e madhe janë të qerë dhe në kanalë të nuk gjenë do të nedet. Kemi ndonjë pyetje Renato për procedurë. E kuptuam. S'të dëgjosh nëse nuk kanë. Zotri, e kemi zotrin në linjë në këtë moment? Unë në linja. Po, atëherë unë kam një pyetje në mënyrë të tillë që të kuptojmë pak pyetjen sepse ja u theksova pak më parë, kemi pak vështirësi në dëgjim në studio, ndoshta linja është shumë e ngarkuar, por ju e keni administratorin e pallatit tuaj, fakti që do ju jeni kryetar asambleje, e keni zgjedhur, është certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Zojnë, keni kontaktuar me shumë firma administrimi dhe keni kontaktuar. Keni kontaktuar ju personalisht, si bie? Po personalisht, sepse nuk është. Renato, kush është arsyeja? Cila është arsyeja? Se nuk vin. Arsyeja qëndron sepse nuk vjen dot legët që të më marrin janë QRG, dhe ta kanë prej tani që të marrin rrugën për fibër, sepse dhe shkalla do të disa investime. Lampa, gjëra çuçi, nuk është rrethë të komunal. Po ai do të gjëra më E kuptuam. Do një pyetje Renato? Ideja domethënë si veprohet në tilla raste? Qiraxhin nuk është domethënë fare problem sepse ligji e përcakton që vetë kush është me qira ka të drejtën domethënë e kuotës së tarifës administrimit për paguën. Sa kuptuam nga telefonata Renato, është një mosmarrëveshje që ndodh në pallat. Pra, këto banorë të pallatit, përderisa zotëria më sa kuptuam, sepse kishim vështirësi në dëgjim, me sa kuptova unë, këto qiraxhin nuk janë të gatshëm për të dhënë lekët dhe në këtë mënyrë këto firma nuk kanë ardhur për të bërë administrimin e pallatit. Saktova që nuk është se qiraxhit përjashtohen nga mospagesa. Do të thonë kuota që paguhet në fund muajit është njësoj si për atë që është qiraxhi, si për atë që është bashkëpronar. Absolutisht, sepse jetoj në një. Pastaj, në qoftë se qiraxhiu ka bërë një marrëveshje me pronarin e shtëpisë, ja jep te qiraja ose paguani vetë, pastaj është diçka që është midis dy palë, po nuk është se përjashtohet qiraxhiu, domethënë nga mospagesa. Si zgjidhen këto rastet kur ka kështu lloj mosmarrëveshjesh? Dhe janë disa banorë të cilët kërkojnë administrimin e pallatit, ndërsa këta banorë të tjerë të cilët disa mund të jenë qiraxhin, disa te pjesa e mospagesës, me ligji është duke shikuar te kjo pjesë, është që asambleja, ai që nuk paguan ka një afat 3 mujor, që ka me një penalitet 10% për punën e mospagesës. Pas 3 muaj asambleja
e pallatit, pasi dihet që merr një shumicë, 50+1, e dërgon domethënë jep dhe drejt kryesisë që me personin domethënë që nuk paguan, kalon pastaj për çështje domethënë të gjykatë administrative dhe kalon me titull ekzekutiv pastaj. Kjo domethënë është zgjidhja e momentit. Mirë, shpresoj që dhe situata e zotërisë të zgjidhet dhe shpresoj që të jeni në terren dhe pse jo për t'i takuar këto banorë dhe për t'i bindur të ndërgjegjësohen se të gjithë është e mira e të gjithë banorëve për të pasur një administrator. Javët në vijim do jemi domethënë në terren, do bëjmë një ballafaqim me gjithë administratorët dhe banorët e gjithë njësive administrative. E prekim pak këtë sepse më thatë edhe përpara emisionit. Për të parë si po shkon ecuria, prandaj tha që këto do jenë gjëra që do preken nga afër, do shihen domethënë më nga afër. Të gjitha këto problematika. Çdo problematikë, sepse normalisht ka problematika dhe kjo do është mënyra më e duhur që ne të dalim ti ballafaqojmë nga afër, shohim nga afër, domethënë, ti më të prekshëm nga ne. Mirë, do më presim një tjetër telefonat në këtë moment së bashku, kalojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Ndërkohë që telefonata bëhet gati, do doja shumë në këto momente të përshëndeset gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur nëpërmjet linkut tonë shqiptaria.com. Faleminderit për pyetjet që na i dërgoni, ne gjithmonë me shumë dashuria u kthejmë përgjigje sepse duam të jemi gjatë gjithë kohës në shërbimin tuaj për t'ju ardhur në ndihmë për çdo problematikë që keni pasur për sa i përket pronave, për sa i përket pensioneve, i cili emisioni i pensioneve të rubrikës pensioneve është ditën e premte në orën 16 me zotin Fadil Kepi, eksperti i pensioneve. Do përshëndetem në këto momente me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Telefonata apo bëhet gati nga ana tjetër, fakti është dhe linja shumë e ngarkuar. Unë thjesht domethënë kisha për të bërë një falënderim për çdo administrator dhe kryesi të pallateve, të cilat ishin pjesë e projektit për gjithëbërimin e nisës për gjithëbërimin e ambienteve domethënë përbashkëta pranë pallateve të tyre. Ishte një nisëm që u mor nga kryetari i bashkisë dhe kjo nisëm u përqafua nga gjithë banorët administratorët e zonave ku ne ishim. Dhe doli domethënë një rezultat perfekt dhe çdo gjë shkoi domethënë shumë mirë. Ky është falënderim që kisha. Renato, unë kam një pyetje tani në këtë momente e cila vjen nga ata që na ndjekin në rrjetet sociale dhe pyetja është, janë disa banorë në librin universitar dhe ka një problem me parkingun dhe jo vetëm në kjo, nuk e kanë zgjedhur akoma administratorin. Edhe me sa shkruhet këtu dhe më thotë, është një djalë i cili na ka shkruar dhe nuk kanë ardhur djemtë dhe vajzat e task forces. Tek libri universitar nuk kanë shkruar për të zgjedhur, për të bërë mbledhjen edhe për të zgjedhur kryesin me banorët e. Nuk besoj se kjo të jetë reale sepse. Nuk beson. Besoj sepse është shprekur çdo pallat domethënë i Tiranës. Ne jemi drejt përfundimit, aq më shumë që është e libri universitar mes Tiranës dhe. Ju e keni ezauruar atë zonë? Patjetër. S'ka se si domethënë ajo mes Tiranës domethënë dali jashtë. Nuk e di, unë besoj që është informacioni sakt, por megjithatë ne do ta rishikojmë së bashku sepse kam pasur dhe në puntatet e tjera një pyetje për sa i përket tek libri universitar, probleme me parkingun, por megjithatë kemi të njëjtën pyetje për sa i përket parkingut. Cilat do t'jenë masat që merren për parkingun dhe si vini në ndihmë do ta sqarojmë vetëm pas pak. Ndërkohë ne përshëndetemi me telefonatën e radhës në këtë momente. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. Na thoni që keni një problem. Po? Rritë pallati te Fresku. Po? E kemi zgjedhur administratorin. Unë jam një banor që banoj këtu të vitë vaj për momentin, shpine ka të qëra. Do më thonë, në rritë vaj, shpine kam blej, po kalla të shpia. Të në në një paktia për edhe njerë, zonjë, ju tani. Jo, rritë vaj. Po, ju jetoni tek vëllaj. Po. Po, se shpia i e kam blej shpia. Po. Edhe kam blej, edhe është pia të kërësi. është muri me lagështi. është muri me lagështi, po thoni? Po. Po. Por, jetoni në pallat, besoj keni bler një hyrje, nuk është se keni bler shtëpi private.
Bravo, hyrje. Keni bler një hyrje. Dhe pyetja juaj është se si mund t'ju vi bashkia në ndihmë për murin që e keni me lagështi? Po. Qa më shani po jetë bashkia në këtë me? Mirë, ne të falenderojmë për telefonatën, për pyetjen që përcollet në studio, zonjë. Ndërkohë ne do ta konsultojmë me zotin Pashollari. Fakti që muri është me lagështi. Tjetër që jep bashkia në këtë rast është fondi komunitetit që kemi. Por fondi komunitetit nuk besoj që është vetëm për një. Jo, unë them për pjesën jashtë, unë them tash nëse është ai është muri i brendshëm shtëpia, unë po them për pjesën e fasadës, për pjesën e fasadës. E brendshme. Sa mund të ketë nga jashtë lagështi. Sepse mund të jetë vetëm hyrja e zonjës që mund të ketë lagështi, dhe ndoshta jo gjithë pallati. Megjithatë ne kapim të dyja rastet. Domethënë, në këtë rast, fondi komunitetit si keni prekur, domethënë, është 50% bashkia, 50% banorët. Domethënë përfshihet fasada, taraca edhe pjesa e oborit. Po. Fasadën, siç e kemi parë, domethënë përfshihet termoizolim, sistem kapot. Po. Kemi dy raste shumë të freskëta, domethënë që ka një ndryshim rinjsor që është bërë te pallatet e Komuna e Parisit, pallatet e Arabit. Po. Dhe pallatet në Allias, pallatet vjetra, që duke i bërë një termoizolim, ka ndryshuar komplet pamjen e tyre, duke rritur vlerën. Banorët kursejnë në energji elektrike. Po. Dhe kjo është një ndihmë që bashkia ja jep dhe mundësi banorëve. Gjithmonë duhet të kenë një kryesi, një administrator, dhe një projekt ide. Po, i cili është pikërisht administratori, i cili merr përsipër dhe bën lidhjen me Bashkinë e Tiranës nëpërmjet një kërkese. Po, është kyçi i këtij procesi. Në rast se zonja e ka vetëm murin e saj me lagështi, bie që taracës, izolimin, punën pjesën e oborit para vendimi që marrin banorët gjithmonë nëse është e pallatit, ku është mundësia për lulishte, të ndërash, domethënë çdo gjë është në dorë të vetë banorëve. Të vetë banorëve. Mirë, zonjë, nëse je duke na ndjekur se në këtë momente, me shumë vëmendje, atëherë nëse pallati juaj është i tërë me lagështi, atëherë duhet që të bëni mbledhje kryesie së bashku me administratorit dhe të bisedoni mundësinë e marrjes së fondit të 50 me 50, ku 50% kontriboni ju si banor të këtij pallati për problemin që ju keni dhe 50% Bashkia e Tiranës. Ndërkohë, përshëndetem më njëherë me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Me thënë të drejtën është për të falënderuar për emisionet që bëni. Faleminderit juve. Po, unë kisha një kërkesë të vogël rast e gjykoni. Patjetër, e dëgjojmë. Para se të kene problemet, më mirë është edhe juve, edhe personi që është aty, flisin që më shkurt e më qartë, që të flasin e më shumë në të tjerë të teja. Se duke zgjatur shumë ju e mua në studio, në bjerada të flasin pak të teja. Unë do jo, ju keni të drejtë, zotëri, unë mundohem gjithmonë për t'ju dhënë hapësirën e duhur të gjithë telefonatave, se fundja është, ky emision është vetëm për ju, edhe prandaj e kemi bashkëbisedim me ju dhe kemi ftojmë ekspert dhe të ndryshme të fushave, sepse ne bëjmë edhe, kemi dhe rubrikat e tjera, por sot jemi për rubrikën administratori. Megjithatë, hidhemi tek pyetja juaj dhe merrni kohën e duhur sa të doni për sa i përket problemit tuaj. Po. Kam një rast është një pallat tek Bryli. Tarata pikon në mënyrë të mërshme. Është shkuar në bashki disa herë. Po. Banorët e pallatit dikush pranon, dikush nuk pranon. Kati pesë që është në shi. Që do të zgjidhet kjo punë nëpërmjet administratorit edhe nëpërmjet bashkisë? Ka në një rregull, në një ligj që do detyroj banorët, sepse për taratën unë di në bazë ligjit ban përgjegjësi të tërë banorët e pallatit. Po. Ata nuk duan të bëjnë. Si do veprohet ky kati 5? Do të qëndrojë në shi e para. E dyta. Ju me të drejtë flisi për administratorët e flisi për qeraxhit. Po nuk e di bashkia, e di që ka shumë pallate që janë në funksion me administratore të tërë këta në rregull, edhe nuk kanë marrë hipotekat. Ka shumë pallate të reja që po ndërtohen, edhe të dërgojnë tek noterët që janë lidhur me ta për të bërë dokumentat dhe nuk t'i japin hipotekën. Edhe këta, pa dorëzuar këtë pallat, kanë marrë pallate tjera, 1, 2, 3, 4 vende tjera. Nuk e di, si mund ta vlerësoj këtë qendrim të bashkisë? Është korrekt? Pa mbaruar një pallat, pa dorëzuar, pa nga ana procedurale të marrë ndërtim tjetër? Edhe në të tjerë kemi paguar paratë dhe s'kemi marrë hipotekën? Këto të dyja kisha të lutem, faleminderit. Të falenderoj dhe ishin dy probleme mjaft shqetësuese për të gjithë ata të cilët i ka prekur kjo problematik. Bashkohem me ju, me pyetjet dhe doja një përgjigje në këtë momente nga
Zoti Pashollari? Te pjesa e taratës që nuk kontribuojnë gjithë, rregulli është që do të jetë një shumicë e banorëve që të vijnë, domethënë, dakord. Qoftë është kjo shumicë, atëherë vendimi ynë, domethënë, është gjen mbështetje, sepse nuk mund për një pakicë vogël të vuajë një pallat dhe mos gjejë zgjidhje, sepse nuk duan 2-3 individ. Kjo është shumë, domethënë, demokratia ku shumica vendos. Te puna e hipotekës, drejtoria ime nuk është se merret specifikisht me hipotekën, me nxjerrjen e hipotekave, por ne jemi vetëm për administrimin e pallateve. Dhe një pallat si me hipotekë, si pa hipotekë, të ketë një administrim korrekt, besoj se është një gjë negative për banorët e pallatit. Për punë hipotekës do drejtohet institucione përkatëse, bashkinë për të marrë përgjigje. Megjithatë, zotëri, unë të dash hapësirën e duhur për të shprehur dhe shqetësimin përse i përket hipotekës, shtëpisë suaj dhe të banorëve të tjerë. Përse përket teracës, shpresoj të keni marrë përgjigje nga zoti Pashollari, ndërkohë do idhem tek telefonata e radhës në këto momente. Përshëndetje. 3 herë si kryesi i pallati dhe nuk zgjedhur akoma administratori. Zonjë, mirë se erdhe në studio, ju lutem edhe një herë pyetje juaj, sepse vetëm fundin dëgjuam. Njësia peshë. Po? Po, jemi mbledhur 3 herë për administratorin edhe 3 herë ka dështuar, nuk kemi dashur presim na e zgjedhi bashkia, po kemi kaluar mbi 6 muaj. Ne s'dim ku ta ankohemi për këto zhurma, për çdo gjë që bëhet këtu. Administrator pallati keni, zonjë? Jo. Nuk e keni administratorin e pallatit. Jo, pra kemi 6 muaj, më shumë se 6 muaj kemi mbledhur 3 herë dhe nuk është vendosur. Ndërkohë, ju keni trokitur në dyert e bashkisë, në institucionet përkatëse që cilët merren me këto probleme? Mund ta marrim për ditë bashkinë, mund ta marrim Agjencinë e Konsumatorit, gati për ditë. Ne para hyrjes tonë kemi një lotosport, 1 metër. Para hyrjes tonë prapë kemi internet që nuk mbyllet 24 orë. Po. Do nuk do t'ja di tjetri se zhurmë se gjithë e gjithë ai djali që ishte javën tjetër, administratori që ishte ai tjetri bashkisë. Atë kemi pasur që na ka ardhur që po të zgjedh administratori. Ai djali Marlindi, si e kishte ai. Po. Që ishte javën tjetër që juve. E mbaj mend, po, i ftuar i javës kaluar. Edhe jeti shumë mirë dhe ja kemi thënë unë jam anëtare të kryesisë, prandaj flas. E kuptoj zot. Jam edhe nuk e di domethënë, vjen policia, asgjë, nuk e di vetëm të çoni një grup, një task force, një gjë këtu se çfarë bëhet tuke rrugica jon, ke Nikola tuke. Brava mini bashkisë 5 jemi, pallati 15. Mirë zonjë, unë kam dhënë hapësirën e duhur dhe vetë personalisht do të lidhem, faleminderit juve, do të lidhem me djemt dhe vajzat e task force së Bashkisë së Tiranës, të vinë edhe të arishikojnë dhe njerë situatën tuaj dhe shpresoj të vinë në ndihmë, jo vetëm ju, por edhe banorëve të tjerë të këtij pallati në mënyrë të tillë që të jetoni pa zhurmë dhe të jetoni në qetësinë tuaj, sepse kemi nevojë, paktën në momentin që shkojmë në shtëpi duam të relaksohemi nga gjithë ngarkesa e ditës. E sigurt është që çdo pallat do marrë administrimin. Sepse është një çështje ligjore, është ligj, nuk është se është çështje. Zonja nuk e kishte tek administrimi i pallatit, por e kishte tek do ta marrë të zonja administrimin. Zhurmat të cilat i krijohen nga lokalet. E kuptoj. E të tjerë, ndërkohë që shpresoj që edhe të Bashkisë së Tiranës, këto institucione përkatëse të cilat merren me këto lloj problemesh, ju lutem zbarkoni në teren dhe qëndroni pranë banorëve në mënyrë të tillë që edhe ata të jetojnë të qetë në shtëpinë e tyre. Përshëndetje më një herë me telefonatën e radhës në këto momente. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio, zotëri. Mirë se u gjej. Unë jam i banor tek në Laprak, ose më mirë më katë zona e fushës aviacionit. Te cila zonë e Laprakës, si lutem? Tek semafori i Laprakës? Po. Tek pallatit Hawaii. Po. Përveç, domethënë që kemi zgjedhur dhe administratorin e gjitha, problemi jonë është parkingu, zona e përbashkët, që nuk është ndarë nga bashkia, aty vazhdon një kaos, të cilën nuk s'ka parë një këtë bashkie. Një kanë vënë 2 tabela me shumë kërkesa nga ana jonë, kanë parë sens unik që gjendë vetëm që kanë bërë të mirë, por të gjithë, përveç se nuk paguajnë pjesa më e madhe e dyqanëve, gjë që është administratori për është këtë gjë. Po? Problemi është se të gjithë bizneset parkojnë nga një makinë vogël për të futur për malli që marrin për magazinat e mësues. Domethënë,
është një kaos që ne si banor nuk ketë, do më zjeni për ditë. Ka dhe subjekte që kanë të makina. Do më bashkia këtu e shef kaos. A jeni drejtuar ndonjëherë njësisë administrative në Laprak, tek zonja e cila është e drejton, për këtë problemin tuaj, zotëri, duke qenë se edhe unë jam i banor i njësisë 11 e Laprakës. Ne nuk është se nuk jeni drejtuar. Çfarë përgjigje keni marrë? Përgjigje, asnjë përgjigje, po do vim të verifikojmë. Kanë ardhur në teren? Do vim të verifikojmë, po ka bën një vit e gjysmë. Që nuk kanë ardhur? Do më thënë, kërkesa është, për banorët duhet të janë detyruar që të parkojnë mbas se jo 1 kilometër, po 800 metra larg. Ndërkohë që asnjë nuk ka drejt, të paktën për subjektet që paguajnë akoma pak se sa banorët, sepse është 500 lekë, sa banorët paguajnë 1000 lekë, dhe pas një lloj problemi pa thonë nga 2-3 makina. Do më thënë, këto duhen parë, ne çojmë dhe i zëmë, mbas i zëmë dhe pjesën e lirë të parkimeve të pallateve tjera, të durojnë i pikin. S'ka të ndryqim, s'ka të një gjë, janë vjerë makina, ku se disa herë, bashkja i dikta, nuk është si dik. Po, me që është zoti Pashollari, është në i mendim kështu, jo largë, po pak një drejt për drejt. Pa tjetër, do të amarim dhe përgjigje nga Pashollari, do të jemi edhe unë në ndimes tuajnë, do të trokasim së bashku në derën e administruesës e njësisë numër 11, në mënyrë të tillë që të na vinë në ndihmë. Të falenderoj për telefonatën, ndërkohë, zoti Pashollari, një përgjigje për zotrin. Ky është domethënë një rast specifik që duhet parë, s'mund të japim dot zgjidhje nga këtu. Por nëse domethënë që është diçka e bashkëpunësisë, e pallatit. Po. Edhe mbetet diçka për tu parë, pastaj për të dhënë një zgjidhje se si do veprohet në këtë rast. Mirë, do ta shikojmë në teren atë. Do ta shikojmë në teren sepse kështu premtime s'japim dot. Mirë, më vjen mirë kur je i sinqert, se do ta bëj dhe mirë, zotri, do të kontaktojmë së bashku për ta parë nga afër këtë situatë, ndërkohë unë do kaloj tek një tjetër telefonat në këtë moment, tek një tjetër pyetje doja shumë të kisha një administrator për na folur për sa i përket administrimit të pallatit të tij, problemet që ka hasur dhe si po ecën ky proces. Përshëndetje telefonata. Alo. Zotri, mirë se erdhët në studio. Alo, mirë dita. Mirë se erdhët në studio, zotri. Ju na telefononi nga cila zonë e Tiranës? Telefonojmë nga njësia numër 7. Njësia numër 7. Po, pyetja juaj. Bashkia ka bërë një punë të lavdërueshme, shumë të lavdërueshme për vendosjen e administratorëve, për një gjë më të pastër, për mbledhjen e kuotave etj nga banorët. Po. Por pika e dobët e bashkisë sipas ne është ashensori. A ka inspektor bashkia për të kontrolluar ashensorët? Në mënyrë që të dim që ashensori pallatit tim vlen ose vlen. Sepse teknikët që ne pajtojmë, që paguajmë, ata thonë, ashensori punon, kaseta emergjencës punon. Edhe këto e përsërisin nga muaj në muaj. Po ta di unë se ashensori nuk jep defekte të tjera. E kuptuam. Do të marrëm me njërë përgjigje. Ka thënë bashkia, dy pikat e dobta të pallateve janë ashensori që rrezikon jetën e banorëve dhe rreziku nga zjarri. Faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën, zotri. Në këtë moment do të konsultohemi edhe me të ftuarin tonë në studio. Te pjesa ashensori nuk është se është pronësi e Bashkisë Tiranës. Është bashkëpronësi e banorëve. Në qoftë se pallati ka një administrator, është administratori i atij pallatit që merr përgjegjësinë, qoftë se ashensori është bërë kontrolli periodik apo jo. Kjo është për punë e ashensorit. E gjitha, sepse është administratori, personi përgjegjës për çdo mbarvajtje që ka të bëjë me pallatin. Dhe pjesa e pallatit normalisht është dhe ashensori. Sepse çdo ashensor i bëhet një kontroll periodik mujor. Dhe është ai që, domethënë, me teknikët përkatës që është nga afër të shef çfarë problematike ka ashensori. Domethënë zotëria duhet të informohet tek administratori i pallatit. Po. Administratori është ai që mban përgjegjësi për pallatin e tij. Po ky administrator, i cili mban administrimin e pallatit, duhet njoftoj banorët kryesin se patjetër për çfarë do të problematike. Këto investim në ashensor, kemi bërë këtë investim në ndriçimin e pallatit ose në rregullimin. Sepse administratori është aty me vullnet të asamblesë së bashkëpronarëve.
Janë ata që kanë vendosur disa kushte atij dhe kërkesa që ai duhet t'i zbatoj. Kjo është gjithë ai. Normalisht transparenca është pjesa kryesore e këtij procesi. Duhet theksuar kjo. Patjetër. Renato, prandaj bëj disa pyetje që ndoshta ju i hasni çdo ditë, por që duhet jemi të qartë me shikuesit se cilët janë duke na parë në këto momente, sepse ndonjëherë nga diçka shumë e vogël mund të dalë diçka shumë e madhe. Ndoshta ndonjëherë nga neglizhencë, sepse shqetësimi i zotërisë është me vend, sepse ascensori është shumë i rëndësishëm për pallatin, por që do dhe shërbim. Duhet të vi nga administratori i pallatit. Normalisht, çdo ascensor ka një teknikë të vetën. Kur bëhet, domethënë, kontrata e bashkëpunar me administratorin, ata e din pak a shumë se kush është tekniku që ka pas ascensor më parë, se zgjedhin një teknik tjetër qofse nuk janë të kënaqur nga ai që ka aktualisht ascensorin. E kuptoj. Mirë, do kalojmë tek një tjetër telefonat në këtë moment. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Unë jam i banori Onazës Rek. Po. Edhe kisha një kërkesë. Cila është kërkesa juaj, zotri? Unë kam shtëpinë të Onazare, pallatet Alfabank. Edhe ne kemi një parking nga ty, por kanë gjithë kamionat e doganës, dishke dogana, i kam parkut aty të ne. Edhe para pallatet, atë është boni 4 hurë, kemi bërë në kesë, gjitha gjonat, s'pana jetë kushin zhjilë. Administrator kemi. Administratori e ka bërë këtë kërkesë dhe cila ka shumë përgjigje që ka marrë nga Bashkia e Tiranës, zotri? Ja kemi bërë bashkistë me foto e me gjitha, s'kemi marrë përgjigje. S'keni marrë përgjigje. Nuk keni trogitur në këtë zyrë? Kërkesa është dërguar nga administratori i pallatit? Po, o jemi në bord drejtues. Jeni në bord drejtues. Edhe s'kemi marrë përgjigje. Prej sa kohër, domethënë, cila ka qenë hera e fundit që ju jeni interesuar për të marrë përgjigje? Ka një muaj, po? Ka një muaj. Mirë, i bëj këtë pyetje zotëri, sepse jam e sigurt që Bashkia e Tiranës është duke na ndjekur në këto momente, dhe në mënyrë të tillë që ata të rikujtohen edhe të vinë pra njus dhe t'ju kthejnë përgjigje për sa i përket rastit tuaj për t'ju ardhur në ndihmë. Kështu që unë të falenderoj për shqetësimin që përsosët, shpresoj që ata të na kenë dëgjuar në këto momente, edhe shpresoj që shqetësimi juaj të rregullohet. Faleminderit për telefonatën, zoti Pashollari, një tjetër shqetësim. Pak a shumë domethënë si në rastin e Laprakut. Janë disa zona të cilat zaptohen nga automjete të cilat nuk janë rezident në këto pallate. Megjithatë unë di, edhe ndoshta jam nga ato persona që gjobiten më shumë në momentin që parkoj makinën që nuk jam rezidente në atë zonë, nuk ekziston në gjobitja dhe për këta njerëz të cilët parkojnë makinën aty, se unë jam mbushur plot gjoba. Në qoftë ajo zonë rezidenciale, nga djemtë e policisë bashkiake. Normalisht që po. Qoftë është vendosur për të qenë zonë rezidenciale, që ju ka domethënë vendosen ato punë rezidentë të makinat e tyre. Patjetër, sepse nëse gjobiten zona ku është zotëria, nuk e hasin nuk e domethënë duhet ta dinë domethënë qoftë e ka apo jo. Ky është problemi. Mirë. Disa zona janë, disa akoma domethënë janë në proces për këtë pjesë. Uroj që dhe djemtë e policisë bashkiake të Tiranës të bëjnë të zbarkojnë tek Unaza e Re, të shikojnë nëse këto automjete janë rezidente apo jo, dhe të veprojnë të marrin masat e duhura në mënyrë të tillë që të gjithë të ndërgjegjësohemi për t'i ardhur në ndihmë komunitetit tonë. Përshëndetje më njëherë me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Jam një banori Unazës së Re. Po. Tu tek karburanti Kastrati. Pikërisht ke ajo rrëfimulimi i dy. Po, e kemi parasysh. Bravo. Aty është një hyrje që futesh ke supermarketi Vata po diçashje. Edhe të gjithë banorët aty kanë 2 hyrje, domethënë. Një nga ana poshtë e Panas, edhe këtu te Vata. Edhe vjen njerëzit sepse është shumë e vështirë për të dalë. O do ikin tjetë bapa, o do ikin para. Bashkia ka mundësi të vëri ta bëjë tjetë një kalim në rrugë? E drejtë është dhe kjo? E pas. Po. Edhe dyta është kjo. Me që ne zona jonë, është shumë largë, edhe do në përdorin bicikleta. Sepse dhe autobusat janë të pa mundu për të ecur. Po. A keni mundësi të shtroni me një asfalt provizor atë trotuarin dhe kallë bjaftë? Sepse nuk e thëmë me kam në për qakën.
Zotri, këto kërkesa ja keni drejtuar Bashkisë së Tiranës, keni një administrator për pallati i cili mund t'ja dërgoj me shkresë zyrtare këtyre institucioneve të bashkisë të cilët merren me këto probleme, me këto shqetësime? Besoj se ky shqetësim është jashtë administratorëve të pallatit, është thjesht shqetësim banore. Po. Mirë. Ka të bëjë rruga me administratorin. Unë me thënë të drejtën, nuk është se e di se si funksionon me këto banorët në momentin për këtë rrugën për ta shtruar që kërkoni ju, por ajo çfarë di edhe ju dhash... Nuk është rrugë, është trotuar. Trotuari. I prishur, i kanalizuar. E kuptova. Megjithatë ajo çfarë di dhe ajo çfarë unë bëra për ju në këtë moment, ju dhash hapësirën e duhur për ta shprehur shqetësimin tuaj, ju uroj që Bashkia e Tiranës të marri masat e duhura, të vi në teren, edhe pse jo të veproj ashtu si të zbatoj kërkesat tuaja. Në mënyrë të tillë që edhe ju të jetoni shëndetshëm në aty ku banoni. Falenderojmë shumë për telefonatën. Mirë, të tjera shqetësime të cilat ndoshta nuk kanë lidhje me administrimin e pallateve, por që ishin këta të cilët kishin dëshirë për të shprehur dhe ata shqetësimet e tyre, na jemi pritur me kënaqësi, shpresoj që organet të cilat merren me këto zyrat të cilat merren me administrimin e këtyre problematikave, të na dëgjojnë me vëmendje, edhe t'i mbajnë shënim dhe të zbarkojnë në teren. Përshëndetje më njëherë me telefonatën e radhës, përshëndetje. Përshëndetje, mirë vita. Mirë se erdhët në studio, zotrin. Desha të pyesat zotrin e bashkisë. Po. Në këto zonat periferike, për shembull si që është lagja e Bregut Lumit, ne ku është punuar shumë mirë për Lumin, po për një gjë është punuar shumë keq. Po. Sepse këtu nuk ka asnjë kosh mbeturinash. Po. Nuk kemi lënë askush mbeturina. Edhe banorët mbeturinat janë të detyruar të marrin të hedhin në lum. Pra përsëri që lumi po mbushet. Po. Dhe këtej nuk del asnjë ekspert për ta pa gjendjen e mbeturinat në nga Bregu i Lumit, dhe këtu është goxha një popull bukur shumë. Pra që janë shumë familje që jetojnë tonë të komunitet. E kuptuam. Komunitetet e përzira, ka allura nga veriu, nga jugu, nga gjithë Shqipëria. E kuptuam. Andaj do të lutem shumë të dërgoj një ekip dhe të shohin gjendjen e mbeturina të jetesë në të zonë, sa më shpejt asilin kofat e mbeturinat. Kam një pyetje. Makina pasnimi driti marrë çdo ditë kofat. Për të na qartësuar zotri eksaktësisht në Bregun e Lumit, në cilën pjesë e keni fjalën? E kam fjalën që nga ku janë ta kazanat e ishë në menes, e deri në fund. Rruga ku është, rruga që shkon Bregut Lumit. Po, e qartë. Pra mbuqet përsërive në të rina nëse nuk në masa bashkia. Mirë, ne të falenderojmë shumë për telefonatën zotri, të përshëndesim. Së besoj që të ketë lidhje, domethënë, ligjin e bashkëpronësisë, 10.000 që e 12-ën, ky rast besoj domethënë që është diçka private, jo pallat, besoj përdesë po thotë për mbeturinë. Jo, ishte Bregu i Lumit nuk është pronë as e zotrisë, as pronë jona. E kuptoj, po them që mund të jenë shtëpi private në të kuptime. Kërkon që të zbarkojnë në po e kuptoj, prandaj tash s'është domethënë institucionet përkatëse në mënyrë të tillë që të vinë në ndim që përheqjen e mbeturinave është diçka shumë e drejtë. Mirë. Kalojmë te telefonata radhës në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje. Më zonë mirë se erdhët në studio. Desha të bëja një pyetje. Patjetër. Cila është pyetja juaj? Sa larg një banite? Po? Lejohen koshat e plerave. Po, pyetje interesante me vend kjo. Të falenderoj shumë për pyetjen. Se unë kam banitë. Dhe sa larg duhet ta kem unë? Me sa kuptojmë nga pyetja ju, ndoshta keni afër zonjë? Po, shumë afër. Keni afër, shumë afër. Mirë, kemi ndonjë përgjigje? Faleminderit për telefonatën, zonjë. Kemi një përgjigje të saktë për zonjën. Një përgjigje të saktë. Me aq informacione sa ju keni, Renato, përveç se ju jeni ftuar këtu për të folur për bashkëpronësinë,
bashkëpronësinë, por kemi edhe nga këto raste tani, do i dëgjojmë të gjitha këto pyetjet e teleshikuesve tanë. Por gjë më saktë që banorët bëjnë një kërkesë, domethënë që ta largojnë atë vendin e mbeturinave. Mos jetë afër shtëpisë. Mos jetë afër shtëpisë, kjo është e vetmja zgjidhje. Se pastaj distancë është se ato janë diçka që Mirë, do kalojmë tek një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. Patjetër. Ju lutem ngrijeni pak zërin. Ju lutem ngrijeni pak zërin pasi kemi paqartësi në dëgjim në studio në mënyrë të tillë që të kemi një komunikim të qartë. E kemi të pamundur për të dëgjuar telefonatën në studio. Ftoj zonjën të na rikontaktoj sërish në numrin tonë të telefonit 044 400 100 dhe patjetër të na drejtoj pyetjen që ajo kishte. Përshëndetje më njëherë me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Kam në linjë zotëri me sa kuptoj? Zotëri, përshëndetje, ne kemi sërish paqartësi në dëgjim në studio, do doja shumë t'ju dëgjoja qartë për të kuptuar pyetjen tuaj, shqetësimin tuaj që keni. Mundohem, kaloj tek një tjetër në këto momente, ftoj dhe zotërin të na rikontaktoj në këto momente. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Ju na telefononi nga cila njësi e Tiranës? Jo nute. Më dëgjoni mirë? Ju dëgjojmë. Një banor në kombinatin tekstil. Po. Kam pasur një dyqan në 92. Në 98-ën, dyqani është mbyllur. Po. Nga 98-a. Ju lutem na ulim zërin e televizorit në këtë momente, zotëri, e në mënyrë të tillë të t'ju dëgjoj qartë në studio për të kuptuar dhe problemin tuaj. Nga dy... Po, e ulim njerë zërin e televizorit, zotëri. Pastaj vazhdojmë me pyetjen. Po. Ndërkohë që zotëria në këtë momente ul zërin e televizorit në mënyrë të tillë që të mos kemi interferencë në studio, të kuptohemi qartë. Po. Zotëri, të lutem, edhe njerë, më mirë kupto, duhet të ullër zërin e televizorit në mënyrë të tillë që unë të kem një komunikim të qartë me ju, sepse nuk ju kuptoj dhe nuk e kuptoj pyetjen. Atëherë largohemi nga televizori, sepse unë dëgjoj zërin tim nga ana tjetër e telefonit. Largohemi nga televizori në mënyrë të tillë që të kuptohemi. E kam fikur televizor, të lutem. E kam të pamundur, të kërkoj ndjesë, e kam të pamundur për të vazhduar komunikimin, të ftoj të ritelefonosh, të ndëruar teleshikues të cilët jeni duke na ndjekur në këto momente. Në momentin që telefononi, në mënyrë të tillë unë e di që e keni të vështirë e para për të zënë linjën. E dyta, ju lutem mos qëndrojmë afër televizorit, ne ulim zërin e televizorit në mënyrë të tillë që të kemi komunikim të qartë në studio, të kuptojmë pyetjen dhe t'ju kthejmë përgjigje nga i ftuari që kam në studio. Përshëndetje me njëherë me telefonatën e radhës në këto momente, përshëndetje telefonata. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Edhe njerë të lutem? Për punën e parkingeve, po. Në cilën zonë të Tiranës? Stadiumi Dinamo. Edhe kam vëndër ankesë për administrator, për të zotërin e parkingë. Aji inspektori për parkingë, një si prezidentin, po nuk e prezidentin e që kështja dhe e nërësa, si ka mundësi, kontrollojnë dhe inspektori për parkingë të nuk kontrollojnë. E kuptuam shqetësimin tuaj. Ndërkohë, Renato, një përgjigje për zotërin në këto momente? Ajo është, domethënë, nuk është sërish të kompetencë juaja si bashkëpunësi, por megjithatë, Renato, le t'i japim mendimet tona, do jenë organet kompetente, ku të drejtohet drejtoria, domethënë të rasti është janë parking që e shkojnë të gjë, domethënë se si. Kemi dhe atë portalin, mos të rezervohemi në dhënien e informacioneve. As pak. Kemi dhe portalin tirana.al, ku teleshikuesit mund të bëjnë denuncimet e tyre. Për çfarë do lloj problematike që ata hasin në jetën e përditshme. Ky rast është nga ato raste. Sepse ky portal ka vënë re që menjëherë vëhen në zbatim. Patjetër. Po. Dhe ky është nga ato raste të cilat
është për të drejtuar këtij portali. Në këtë rast që nuk jetë, domethënë. Për te portalit më pas, ku mund të drejtohet zotëria? Pastaj te drejtoria për kace, që merret domethënë me parkingin në Tiranë. E mira është që të bëhet me anë të një shkrese, në mënyrë të tillë që të keni një dokument nesër pas nesër në momentin që i drejtoheni dhe t'ja rikutoni këtyre drejtuesve të institucioneve që ju më keni dhënë këtë lloj përgjigje. Ndaj unë kërkoj që të më zgjidhet problemi, kërkoj që të më rishikohet, ndaj gjithmonë të nderuar teleshikues, bëni kërkesa të cilat të mbesin, të lënë gjurmë në mënyrë të tillë që t'ju vinë në ndihmë këta drejtuesish institucionesh. Mirë, edhe pse ka ngarkesë të madhe, sepse ka problematika nga më të ndryshme, por që fundja ne duam që problemet tona të marrin fund dhe të gjejnë një zgjidhje. Dhe vetëm këta mund të na vinë në ndihmë për të na ndihmuar dhe për të zgjidhur problemet e banorëve. Megjithatë, unë dua t'ju komplimentoj sepse di që jeni gjithë kohës në terren, përsa i përket bashkëpronësisë, bashkëpunimin që ne kemi së bashku, edhe me problemet që kemi marrë në këndin e ekspertit në rubrikën Administratori. Di që keni shkuar nga afër, i keni rishikuar problematikat dhe keni ardhur në ndihmë. Dhe kënaqësia më e madhe është kur marr telefonata nga teleshikuesit në telefonin tim dhe më thonë që faleminderit që na ndihmuat. Dhe për ne si task force është diçka shumë pozitive dhe një përvojë shumë e mirë, pavarësisht lodhjeve ditës së fund fare, e mbyll ditën e ke marrë feedback shumë pozitiv. Ju punoni pa orar. Di që më shumë të jeni deri te orët e vona të natës. Po, orët e vona sepse edhe njerëzit domethënë janë më pranë ambienteve, më pranë shtëpive të tyre dhe normalisht çdo gjë domethënë duhet patjetër të prekni këtë orar. Mirë, kalojmë tek një tjetër telefonat në këtë moment. Përshëndetje telefonata. Telefonata është larguar. Ndërkohë ne kalojmë tek një tjetër në këtë moment. Përshëndetje. Patjetër, zotëri jeni në studio, mirë se erdhët. Alo. Ju dëgjoj? Po. Banor i Linzës jam. I freskës. Një herë problem kemi kontaktuar me ju të bashkisë, autobusi qendër Shanton Linz nuk ka abonet. Gjithë ata fëmijë e gjithë ata punëtorë që zbresin duhet të paguajnë lekëndor ose do ikin dalin ke molla. Sepse nuk na pranon autobusi i Shanton Linzës. Nuk bët fjalë për Prickën, për Shanton Linzën. E kuptuam. Mirë, zotëri. E dyta, apartamenti, palati i firmës Vual SHPK-1 është gati të rëzohet sepse garazhet, do me thanë bodrumi poshtë, është ka 2 vjet i mbushur me ujë dhe me nder me fekale. Tani që erdhi vera atje është e pamundur t'jetosh. Është në rrugën e Thesarit, duke u njitur lartë, do me 2 stacione para punë. Këto 2 probleme ka. Faleminderit për telefonatën, zotërim. Këta që tjetër hapësirë, minutazh kohor televiziv për këtë zotëri, cili përsolli një shqetësim e cili nuk kishte lidhje me bashkëpronësinë, por megjithatë sot pas kam shumë telefonata për sa i përket këtyre problemeve dhe patjetër që unë nga ana tjetër ja u dash hapësirën e duhur për të shprehur shqetësimin e tyre. Unë të kërkoj ndjesë që të mora kohë nga koha jote, sepse ti je i ftuar për të folur për bashkëpronësinë. Megjithatë urojmë që të vim ndihmë këtyre qytetarëve nëpërmjet emisionit tonë Kendi Ekspertit. Fundja është ajo të bashkëpunimi jonë për këtë është. Përshëndetje telefonata. Ndërkohë që telefonata bëhet gati, do doja gjithashtu Renato, më qenë se të mora kohë nga koha jote, kërkoj ndjesë teleshikuesve që janë duke na ndjekur në këtë moment, do presim vetëm pak minuta sa të merrem me Renato. Renato, do doja të dija cilat janë disa probleme të cilat ju i keni zgjidhur në këtë kohën e fundit, edhe për ty, dhe cili ka qenë ai problemi që në momentin që keni dëgjuar keni thënë nuk e di se si do ta ndihmoj, por që do ta ndihmoj. Normalisht në vajtja nuk është çdo pallat të as me vështirësi ndryshme, probleme ndryshme. Por gjë më pozitive te puna jonë është kur banorët mblidhen nga ne
Dhe shumë domethënë banorë na kanë falendëruar sepse kanë thënë shumë faleminderit që keni bërë të mundur që ne të ngjidhemi njëherë me njëri tjetrin, diskutojmë gjithë problematikat, sepse duke qenë se edhe pallatet e reja kanë këtë problematikën që ata që jetojnë aty më shumë nuk njihen sa njihen njëri tjetrin, se kjo puna e ditës së zënë është pak problematike për njerëzit. Dhe ne, domethënë, me sa kemi pasur mundësi, çdo problem që na është dhënë për ta zgjidhur, me aq sa kemi pasur gjithmonë mundësi e kemi zgjidhur, hapësirat, domethënë, jo duke premtuar gjëra boshe, të cilat pastaj janë dëmin tonë normalisht, sepse një mesazh të fundit Renato për gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur, ndoshta për administratorët, ndoshta për banorët. Po mesazhi që kam unë është neve task force na kanë gjithmonë ndihmë tyre, do jemi nxitse për ata. Siç thash, kryesitë që akoma nuk kanë një administrator, bëjnë të mundur zgjidhjen e një administratori, që puna dhe mbrojtja pallatet e tyre të shkojë sa më mirë të mundur, që edhe problemet të janë sa më të pakta. Kjo është domethënë mesazhi që kam domethënë për çdo. Renato, unë të falenderoj që ishe së bashku me mua në studio. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ne ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj. Takimi jon i radhës do të jetë ditën e premte në orën 16 në rubrikën Pensioni im. Falenderoj Butik Dorën e cila mundson veshjen time. Bashkë mirupafshim.